رحلت إلى بحار العشق حلمي، أضم لروحي الحر يداه، أعانق طيفه فأهيم شوقا وحبا زاد في قلبي نضاه. ولكن حارت الأشواق بيني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فلم درهم اللهم في شبله ودرسا صلوات التونة يدرقون في غمير تون محمد در السلام لزر الموت لا يبشن دي اسم بشن دي اسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تاكيمي يون سيد زخنشت يتطلو ورشتبي يدوات شمريس كو يمي تفول ان ليدي مدوكي من افميوه هذا براكتيكات متميرة që i ka zgjedhë Allahu fuqiplot për mes të dërguarve të ti, që janë shembull i mirë për jetën tonë, që ti praktikojmë dhe ti zbatojmë dhe të kemi të vlatë të hajret dhe bojmë familje dhe shëqni, ashtu që ishë Allahu është razi me neve. Sot do të flasim për disa praktika që Allahu fuqiplot i ka përshkruar në Kur'anin familartë në lidhje me edukimin e fëmijëve, se çfarë forme i kanë këshilluar dhe edukuar pejgamberët e Allahut fuqiplot fëmijët e tyre. Allahu në Kur'anin familjar na tërheqë vërejtën të gjithë neve që jemi prindër, baballarë, në veçantë, që të kemi kujdes për edukimin dhe këshillimin dhe formësimin e vlatëve tonë. Allahu në Kur'an na thret dhe thot: o ju që keni besue, ruane vetën tuaj dhe familje tuaj nga zjarri i gjehenamit, lanë djekse të cilit janë njerëzit dhe gurët. Allahu na tërheqë vërejtën dhe fillimisht në nëzit që të punojmë me familje tonë, që të punojmë me vlatë tonë, të edukojmë ata ashtu që shduhet. Allahu ka pruhe dhe praktika tira të pejgamberëve të hitë të ti, të më hershëm, prej Nuhut alayhissalam duke fillu edhe këshillimin që ja u ka bëhe vlatëve të ti, pas taj edhe pejgamberëve të tirën për gjithësi, Ademit alayhissalam si pejgamber i parë dhe njeri i parë, pas taj edhe pejgamberëve të tirën për gjithësi. Dhe të shkëpusëm disa prej ajeteve të Kur'anit familjart, ku na afron Allahu fuqiplot një model në praktik se çfarë forme i kanë edukuar pejgamberët e mëhershëm e vlad e tyre. Allahu përshkruan Jakubin alayhiselam si i dërguar i Zotit dhe djalin e tij Jusufin alayhiselam si i dërguar i Zotit, që të dy ishin pejgamber. Dhe fjalët që i zgjellte Jakubi alayhiselam për dëbirin e tij që ta këshillonte, Allahu ka përshkruar në Kur'an. Dije që Jusufi alayhiselam e pa një ëndër dhe shkoi dhe ja sqegoi babait të tij. Pastaj babai i tij u brengos për ta se me vërtet kish pa diçka madhështore dhe pothuajse e njifte edhe e dinte kuptimin e ëndrës që kishte pa Jusufi alayhiselam dhe po afrohet afër babait të tij Jakubit alayhiselam Jusufi dhe Jakubi pe këshillon me këto fjalë të birin e tij Jusufin alayhiselam dhe i tha: o djali im, o biri im, ti e kujdes këtë andër, mos jau të rego vlezërve të tu, se po sa të ndëgjojnë ata, ndështë do të bojnë dhe një dredhia për lajkë, se me dëvërtet shejtani është armikt, armiku më i hapët i njerit. Pja të rejtë vrejtje për i shejtanit malkum, i cili ka mënësi më shti vezvesen, mesen edhe dhe vlezërve, edhe pastaj ato vezvesen më kaluë në qashtje të praktikës. Këto ishin fjalet që Allah i ka përshkrujt në Kur'anin familjar të Jakubit me djalin e Jusufin. Allah ka përshkrujt edhe Lukman alayhiselam se i dërgumi Allahut dhe këshillimin që ja kishte bë domon të djalit të tij. Allah i përshkruan fjalët e tij në Kur'an, ku e dimi që Allahu në Kur'an tregon dhe i përsërit fjalët e Lukmanit alayhiselam, ku i kishte thënë birit të tij: o biri im, o biri im, adhuro Allahun fuqiplot dhe vetëm atij në shtrejë, dhe mos i shoqëro atij asgjë, se me të vërtetë shoqërimi ndaj Allahut apo të bërit rival të Allahut fuqiplot është me i prej padrejtësive më të mëdha, prej gjinave më të mëdha, pëlqime më të mëdha. Këtu shifet domon Lukmani alayhiselam dhe urtësia e tij që ta mbjellë qofshin e besimit në zemrën e të birit të tij, që të adhuron vetëm Allahun fuqiplot dhe të nënshtrohet atij. Po jo vetëm kaq, Allahu ka zbrit një sure të plotë të tërën në Kur'an dhe ka emërtuë Lukman për shkak këshillave të arta që
që ja kishte dhënë Lukmani alayhis salam të birit të tij, që edhe ne duhet t'i kthehemi kësaj kapitullin në Kur'anin familjar si baballar, në veçantë, dhe që ta lexojmë edhe këshillat që t'i marrëm prej asaj që kishte këshilluar Lukmani alayhis salam të birin e tij. Allahu përshkruan edhe shumë këshilla të tjera të Lukmanit alayhis salam për në këtë sure. Se çfarë forme i kishte drejtuar Lukmani alayhis salam të birit e tina, me qëllim që ta këshillon dhe me qëllim që të ulet dhe të bashkëbisedon se cilit prej prindve tonë, që ndoshta nuk e kemi praktik, nuk e kemi praktikë në jetën tonë, sepse nuk ulem me ju qas problemit me fëmijët tonë, më ul, më pas takim special me fëmijët tonë, bilis paku një herë një javë më ul, më bashkëbisedue me gruën, me fëmijët, me evladët. Më ju të reguën dhe një gjarje, më ju të reguën dhe një ajet, më ju të reguën dhe një hadith për nga meta islam, më ju të reguën dhe një gjarje praktik se që farë ka ndodhë ma herët, më ju të reguën diçka që është e mirë dhe produktive, më ju të qasën dhe një problemi që ata i rëthën. Këtë praktikë Allah në Koran në familat në ka afru për mes për nga mërëve të ti, se që farë formë ju kanë qasë atyne, ose për nga mërët fëmive të yne formën e edukimit. Një prej ajeteve Lukmani alayhis salam me këshillën birin e tij që mos ta ngrit zërin, dhe mos bëj zhurmë, dhe që të jetë me modesti dhe thjeshtësi, dhe asesi me kryelartësi, sepse Allahu nuk i dën ata të cilët lavdërohen, dhe kësisoj kishte këshilluar Lukmani alayhis salam të birin e tij, dhe i kishte thënë ulëzarin, sepse zëri më i keq dhe më i urrejtur tek Allahu është zëri i gomarit, saqë i kishte vënë krahasim mes ngritjes të atij që ngrit zanin dhe zani i gomarit si vepër e urrejtën tek Allahu fuqiplot. Pastaj i kishte treguar se thjeshtësia dhe modestia është më me vlerë tek Allahu fuqiplot. Pa marrë parasysh se çka arrin në këtë dynja prej pasunisë, prej famës, pushtetit, forcës, fuqisë. Prapi e njëri, prapi e një asgjë hiç, i një i dobët. Dhe kësisoj kështë e këshilu Lukmani alayhis salam të birin e tina, që mos tecë me kryelartësin në tokë, sepse kryelartësia i takon veç Allahut fuqiplot. Veç Allahut fuqiplot i takon lavdia dhe lavdërimi, ndërsa njerëzve nuk ju takon aje. Dhe kësisoj e këshilu në të Lukmani alayhis salam të birin e ti. Allah ka përshku e gjendje të ndryshme dhe shembuj të tjerë, me Ibrahim alayhis salam me djalin e tina, se çfarë forme janë ul, kanë bashkë biseduar grua e Ibrahimit alayhis salam dhe Ismaili. Me gjithë ato që Allahu kishte urdhëruar, po donim ja sqeguar të birit të vet edhe gruas së tina. Faktikisht janë praktika të cilat duhet i merr çdo prind, anë veçanti që bili spaku një herë në muaj ose një javë ose në dy javë, sa të ketë mundësi të ulet bashkë bisedon me familjen e tij, me gruan e tij, me vëllezërit e tij, dhe të mundohet të këshillon dhe të edukon ashtu siç duhet, dhe të qasen probleme me të cilat ata në farë forme hasin ose i kanë gjatë jetës së tyre, në mënyrë që me i qartësua, me i shtjellua dhe me i zgjellë, sepse kjo është forma më e mirë që Allahu na ka pru në Kur'anin familjar. Elusim Allahun fuqiplot që të na udhëzon, elusim Allahun fuqiplot që fëmijët tonë të mundohemi që të i edukojmë dhe të na lehtëson rrugën për edukimin e tyre derisa bëhet razia Allahu me neve dhe me edukimin që e bëjmë ndaj fëmijëve tonë. Allahu na udhëzoft, elhamdulillahi rabbil alamin.